Unia me inxhinierë substituat të njihim me teknologjitë të reja në ndërtim. Unë jam inxhinier ndërtimi sepse dua të projektoj nëpërmjet programave të avancuara kompjuterike. Unë jam inxhiniere sepse më pëlqejnë shkencët eksakte. Unë jam inxhinier sepse besoj tek Shqipëria e zhvilluar. Unë jam inxhiniere sepse më pëlqen të projektoj. Universiteti Polis, hapësirë për mendimin.